Shikues të nderuar, mirëmbrëma, po fillojmë bashkë edicionin e radhës të lajmeve këtu në Radio Televisionin e Kosovës. Presidenti Hashim Thaçi në një intervistë për mediat shqiptare ka deklaruar se nuk do të lejojë ndarje të Kosovës as shkëmbim të territoreve dhe nuk do të lejojë me asnjë çmim Republikë Srpska. Thaçi tha se marrëveshja që do të arrihet mes Kosovës dhe Serbisë do të jetë e koordinuar 100% me Shtetet e Bashkuara dhe BE-n dhe me përfaqësuesit politikë të Kosovës, si dhe do të ketë referendum ku qytetarët do të vendosin me referendum për marrëveshjen. Duke folur për marrëveshjen, ai tha se do të jetë marrëveshje obligative ndërkombëtare për njohje të të dyja vendeve. Do të ruhet shpirti multietnik dhe heqja e vetos ruse nga Këshilli i Sigurimit, e cila do të sillte njohje të 80 shteteve që nuk e kanë njohur Kosovën. Thaçi shtoi se ka biseduar me kryeministrin rus Medvedev dhe pohoi se do të bisedonte me presidentin rus Putin, pasi sipas tij ky takim do të ishte përparësi për Kosovën. Presidenti Thaçi ka shpjeguar se ideja që lugina e Preshevës t'i bashkohet Kosovës është konkretizuar pas takimeve që ka pasur me liderët e luginës së Preshevës. Ai ka sqaruar se sot bota ka ndryshuar dhe kërkohet një marrëveshje pakësore dhe historike dhe një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë nuk do të kundërshtohej nga askush. Presidenti Thaçi deklaroi se sot është takuar me përfaqësuesit e Lidhjes Demokratike të Kosovës, derisa shtoi se nëse nuk ndryshon mënyra e zgjedhjes së presidentit, as pas këtij mandati do të largohet nga skena politike. E nesër sërish Hashim Thaçi do të takojë Aleksandar Vučićin në Bruksel, duke lënë pas në Prishtinë një javë me plot deklarime kundër deklarime të lidershipit kosovar. Kanë qenë disa përpjekje gjatë ditëve të fundit për dy seanca të kuvendit, njëra për një rezolutë të opozitës e tjetra për ekipin e unitetit të propozuar nga qeveria, por që të dyja disa herë dështuan në mungesë kuorumi. Edhe sot kishte seancë e cila po ashtu dështoi për mungesë kuorumi. Do t'i kthehemi pas pak seancës, por fillimisht të ndjekim qëndrimin e krerëve të shtetit sa i përket finales së madhe një ditë para takimit të Brukselit, të cilat i përsëritën sot gjatë konferencës së 5 të ambasadorëve, cila u mbajt në Prishtinë. Presidenti Hashim Thaçi ka thënë se nuk do të ketë ndarje të Kosovës e as shkëmbim territoresh. Këto deklarata ai ka bërë gjatë konferencës vjetore të ambasadorëve të Kosovës. Sipas tij, arritja e marrëveshjes finale me Serbinë do të ketë kuptim vetëm nëse shteti serb do ta njohë pavarësinë e Kosovës dhe se Kosova të ketë ulse në OKB. Thaçi ka theksuar se asnjë marrëveshje me shtetin fqin nuk do të nënshkruhet që nuk është në pajtim të plot me SBA-n dhe BE-n. Por edhe diçka duhet të thënë shumë hapur. Kosova nuk ka kuptim pa Mitrovicë e Gazivod, kështu që asnjë pyetje të tillë, asnjë përgjigje të tillë që ju mund të keni kudo, qeni të qartë, pa ekuivoke, shumë të drejtë edhe me krenari diplomatike e përgjithësisht shtetërore, thonë çdo ambasadë dhe çdo takim diplomatik. Nuk do të ketë ndarje, nuk do të ketë shkëmbim dhe nuk do të ketë Republika Srpska me Kosovë. Gjithë ata që flasin për ndarje, nxisin Serbinë me fol për ndarje. Gjithë ata që flasin për shkëmbim, nxisin diplomacinë serbe me fol për shkëmbim. Gjithë ata që flasin për asociacion me kompetenca ekzekutive, e nxisin Serbinë me në vështirësu jetën e dialogut në Bruksel. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli tha se kufit dhe territori i Kosovës janë të paprekshëm. Sipas tij, Kosova ka shpallur pavarësinë e Kosovës me këtë tërësi territoriale dhe se është njohur nga më shumë se 100 shtete. Kosova sa i përket territorit është unike, është e pandarë. Gjithë zërat që tentojnë që të flasin për sobëzim të Kosovës, për ndarjen e Kosovës, janë zëra cilët janë kundër shtetit Kosovës, janë zëra cilët kanë burimin jashtë Kosovës, janë qarqe pro-ruse, janë qarqe pro-serbe. Përderisa ka folur për punët që ka kryer qeveria në krye me të, kryeministri Haradinaj tha se dialogu me Serbinë nuk ka asnjë alternativë. Ne kemi provuar mënyrën tjetër. Luftën. Për luftës kemi dalë. Rikthimi në luftë është i pamundshëm. Ne duhet ta gjejmë një zgjidhje, ne duhet ta arrijmë një marrëveshje ligjërisht obliguese me Serbinë. Kur themi ne, themi Kosova. Kosova me popullin e vet, me kushtetutën e vet, me territorin e vet, me kufijtë e vet. S'ka tjetër. Zëvendës kryeministri dhe ministri i punëve të jashtme Bexhet Pacolli vlerësoi se njohja e Kosovës nga ana e Serbisë do të lehtësojë punën e shërbimeve diplomatike të Kosovës. Kosova nuk ka territor t'i falë askujt, se Kosova ka shpall pavarësinë në vitin 2008 në kufit që sot ajo posedon dhe në çdo bisedim, në çdo dialog
nuk duhet harrohet një fakt. Kosova është shtet i pavarur. Në konferencën e 5 vjetore të ambasadorëve, janë ndarë mirënjohje për ambasadorët e pensionuar si dhe për familjet e zyrtarëve të shërbimit të jashtëm, të cilët kanë dëruar jetë. Si që thamë edhe sot dështoj seanca e opozitës për mungesë kuorumi, ndonse ishte thirrur për orën 10, ajo nuk filloi për shkak se në sallë ndodheshin vetëm 57 deputet. Kjo bëri që kryeparlamentari ta mbyll seancën dhe të vendosë për një mbledhje të kryesisë për në orën 14. Por as pas diskutimeve për më shumë se 2 orë në mbledhjen e kryesisë, pozita dhe opozita nuk arritën të merreshin vesh dhe kështu vendos që sesioni i ri i punës së kuvendit të nisë më 13 shtator me një seancë të rregullt. Për shkak të mungesës së kuorumit, asot nuk arriti që të mbahet seanca e jashtëzakonshme e thirrur nga opozita. Brenda sallës së kuvendit, në kohën kur ishte paraparë të fillojë kjo seancë, ishin 56 deputetë të opozitës, ndërsa për dallim nga dje sot në sallë nuk u futën deputetët e nismës socialdemokrate, pasi që kishin paralajmëruar se do të marrin pjesë në seancë vetëm kur në sallë të jenë 58 deputetët e opozitës. Kështu kryeparlamentari Veseli edhe njëherë i bëri thirrje opozitës që të sigurojë kuorumin ose të pajtohet me propozimet e shumicës. E keni edhe një qëndrim qartë, që se arrini t'i bani 58 deputet, e vinë votojnë edhe deputet e pozitës, na iti o të prit një kom, edhe one këtu jena për i Partisë Demokratike të Kosovës, nisma krejt vinë. Pas kësaj, kreu i kuvendit, duke e parë pamundësinë e sigurimit të kuorumit nga opozita, vendosi që ta mbyllë seancën dhe të thrasë mbledhjen e kryesisë në orën 14. Por as mbledhja e kryesisë nuk solli diçka të re. As pas më shumë se 2 orë diskutimesh, palët nuk arritën të merren vesh për asgjë. Qëndrimet vazhduan të mbesin diametralisht të kundërta. Edhe kushti i kryetarit kuvendit për të thirrë seancën e jashtëzakonshme të kërkuar nga opozita është siguroni 61 vota në sallë. Kjo është metodë për të bllokuar punën e kuvendit, për të marrë peng kuvendit, për të mos lejuar deputetët e kuvendit që të shprehin vullnetin e tyre përmes një rezolute të thjeshtë që është edhe pjesë e kushtetutës së Kosovës. Në asnjë mënyrë opozita nuk u pajtu me asnjë prej propozimeve, as kryetarit, as përfaqësuesve të koalicionit, që të gjejmë një rrugdalje dhe një pajtueshmëri për të mbajtur seancat e kuvendit të Kosovës. Pra nga ana e tyre çështja bllokuese dhe bojkotuese do të vazhdoj, por kjo nuk do të thotë që ne do të vazhdojmë punën. Platforma bëhet në kuvend me 2/3 e votave. Pas platformës bëhet me 2/3 e votave ekipi negociator. Ndërtohet një komision i kuvendit i cili e mbikëqyr këtë dialog dhe në fund përsëri me 2/3 e votave aprovohet çdo lloj marrëveshje. Kjo tregon se vërtet kemi të bëjmë me interesat ngushta politike, por jo me mbrojtjet interesit vërtet për të cilin po thirremi publikisht. Për dallim nga shefat e grupeve parlamentare, me optimist nga mbledhja e kryesisë doli kryetari i kuvendit Kadri Veseli, i cili tha se shpreson se opozita dhe pozita do të merren vesh për një platformë dhe ekip të përbashkët. Jemi në rrugë të duhur, pavarësisht çdo deklarate që dëgjoni, atë që duhet ta përçojë tek qytetarët tonë, do të arrihet konsensusi nacional, do të kemi unitet ballavacimin tonë me servisi i shtetit i pavarur dhe sovran, do të ndërtojmë platformën, pavarësisht se në momentin aktuale ende na duhet kohë. Ndonse nuk u morën vesh për seancat e jashtëzakonshme, kryesia vendosi që sesioni vjeshtor i punës së kuvendit të nisë më 13 shtator, me një seancë të rregullt e cila do të ketë 40 pika të rendit të ditës, të mbetura nga seancat e kaluara. Ndërtohet edhe projekt rezolute e propozuar nga Partia Socialdemokrate për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Pra nesër takimi tha që Vučić pritet të nisë pa një unifikim të spektrit politik të Kosovës. Gjatë dërë ditës, partitë në pushtet edhe sot e kanë përsëritur qëndrimin e tyre se është e pakuptimt që opozita po refuzon përfaqësimin dhe temat të cilat do diskutohen atje, por partitë opozitare po vazhdojnë të kundërshtojnë pjesëmarrjen e tyre në ekipin e unitetit, i cili ende nuk ka arritur të votohet në kuvend siç është propozuar nga qeveria. Sidoqoftë, tha që Vučić pritet që nesër në orën 9 të takohen në ndërmjetësimin e Mogherinit. Takimi së premtes në Bruksel pritet të nisë pa një unifikim të spektrit politik të Kosovës për sa i përket përfaqësimit dhe temave të cilat do të shtrohen në tryezë. Partitë në koalicionin qeverisës e shohin të pakuptimt qëndrimin e opozitës për sa i përket mos pjesëmarrjes në ekipin e unitetit. Deri në këtë ditë, opozita kur s'është marrë me platformën konkretisht, as me qëllimet,
as me qëndrimet, është marrë vetëm me presidenti. Zbën me shku presidenti vetëm në Bruxelles. Dhe në momentin kur ne e sjellim si koalicion qeverisës, nga qeveria, ne ekip, gjithë përfshirës, ku i ftojmë që ata të jenë pjesë, ata prapë refuzojnë, është me të vërtetë e pa kuptim. Të flasim edhe për ekipën e unitetit që të bashkohen të gjithë në mënyrë që bisedimet dhe dialogu të shkojnë në mënyrë që Kosova të fitoj, po ashtu edhe për platformën jemi të gatshëm të bashkëpunojmë duke qenë të bashkuar si Kosovë. Ju e dini që zoti Limaj ka mund të shkojë në Bruxelles ta pranoj këtë rol dhe të shkojë në Bruxelles vetëm me emrim nga qeveria. Ju e dini këtë, ka mund ta bëjë këtë, po ai nuk ka pranuar, nuk ka dashur që të shkojë në Bruxelles vetëm i emëruar nga qeveria, por ka kërkuar një votim në kuvend me idenë që të krijohet një grup negociator qeveritar me mandat nga kuvendi, jo vetëm me mandat nga qeveria. Mirë po, përfaqësues të opozitës vazhdojnë të kundërshtojnë pjesëmarrjen e tyre në ekipin e unitetit, sidomos tani kur opozita nuk po arrin të mbledh kuorumin për të miratuar një rezolut e cila do të ndalonte diskutimet për territorin e Kosovës. Interesin do të mbrojnë institucionet. Nuk mund të negocojmë ne çështjet e vendit tonë pa qëndrim të prerë këtu. Institucionet e Kosovës në asnjë rast nuk guxojnë të shkojnë dhe të bisedojnë për çështje të rëndësishme pa bashkëpunim dhe pa një marrëveshje të gjerë dhe pa patur qartësi. Ne nuk mund të bëhemi bish të Hashim Thaçit, është gabim si koncept. Hashim Thaçi do të më pranu gabimin e vet. Do të mori shërtu këtë procesi negociatave për 2011-s, do të më ndërprej ky proces aktual, edhe pastaj me fillu një proces krejt i ri. Kjo shkon përmes një legitimitetit të ri të institucioneve. Ne duhet t'ja kthejmë funksionalitetin kuvendit të Republikës ose nuk kemi arsye të mbajmë kuvend. Sot nëse shikohet funksionaliteti i shtetit, ne jemi një shtet presidencial diktatorial. Sot është çdo gjë duke u vendosur në Kosovë me diktat të Hashim Thaçit. Asnjë vendim tjetër jashtë atij diktati nuk është duke u marrë. RTK ka kontaktuar me zyrtarët të qeverisë së Kosovës për të marrë një përgjigje nëse zyrtarët e qeverisë të propozuar nga kryeministri Haradinaj për të qenë pjesë e dialogut do të marrin pjesë në Bruksel. Mirë po, ata nuk kanë sqaruar nëse ndonjëri prej tyre do të udhtojë të premte në Bruksel. Megjithatë, kuvendi i Kosovës nuk ka arritur të mandatojë të propozuarit e qeverisë. Lidhja Demokratike e Kosovës përkatësisht nënkryetari Haki Rugova i ka thënë vetëvendosjes se LDK-ja ka bërë protesta për çështje madhore atëherë kur vetëvendosja s'ka qenë askund. Ky reagim erdhi pas ftesës së vetëvendosjes që këto dy parti së bashku të organizojnë protesta lidhur me zhvillimet e fundit në politikën vendore. Kur kemi bërë ne si parti protesta në periudha më të rënda, ata s'kan qenë askund, as nuk kanë qenë të lindur. Edhe tash nuk është te na vlera partisë. Brenda institucioneve provojmë të zgjidhim problemet, thot Rugova. Vetëvendosje nuk e ka ftuar PSD-n e formuar nga disa ish antar të vetëvendosjes për të organizuar protesta ashtu siç ftoi LDK-n. Vazhdojmë tutje, i peshkfia Kosovës do t'jetë i peshkfi në kuptimin e plot të fjales, pasi ajo kishte funksionuar si administratur. Ajo me vendim të Vatikanit do të quhet i peshkfia e Kosovës Prizren-Prishtinë. Këtë e ka bërë të ditur delegati apostolik për Kosovë Julius Janus në meshën solemne në katedralen Nëna Terez në Prishtinë, ndërsa Vatikani ende nuk e ka njohur Kosovën. A do të jetë kjo një sinjal që Vatikani po shkon drejt njohjes së pavarësisë së Kosovës? Për këtë dhe çështjet të tjera në këtë rafshë, me mua në studio do të jetë Emanuel Demaj, ish zëvendës ministri i punëve të jashtme dhe tani antar i bordit të institutit për marrëdhënie me Vatikanin. Zoti Demaj, mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Atëherë, çka do të thotë pra dhe si do ndikojë drejt njohjes pavarësimi kishës katolike nga Selia e Shenjtë? Realisht kisha e ka pasur edhe më herët këtë epitet nga Vatikani, por pas situatave të ndryshme politike ka kaluar në administraturë apostolike, por siç e thatë edhe ju në fillim, tani me dekretin e sekretarit të shtetit dhe Papa Franceskut, kisha katolike tani është plotësisht e pavarur dhe raporti i saj është direkt i lidhur me Vatikanin. Unë mendoj se ky është një sinjal jo i mirë për kishën, por edhe për Kosovën, pasi që një peshni funksionon në një shtet, edhe pse ne ende nuk jemi njohur nga Vatikani, ky është një sinjal pozitiv dhe mendoj se Vatikani çdo ditë më shumë po shkon drejt njohjes së shtetësisë së Kosovës.
Pse mendoni pse deri tash kjo ngecje, pavarësisht që ka raporte të mira Kosova me Vatikanin, ende s'ka pas ndonjë sinjal përveç këtij rastit fundit që çon drejt njohjes së shtetësisë së Kosovës? Realisht sinjale ka pas qysh pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës, por ne duhet të shohim pak edhe diplomacinë tonë se sa kemi punuar në këtë drejtim. Realisht kemi pas shumë vizita të shumta nga krerët më të lartë të shtetit në Vatikan, por pa pas ndonjë sukses drejt kësaj çështje. Me caktimin e nuncit apostolik Julius Janos në Lublin, Vatikani ka caktuar qysh në vitin 2012, apo nëse ata që nuk e njohin termin nunc apostolik, ambasadorin e Vatikanit për Kosovë, Kosova nuk ka arritur 6 vjet pas kësaj të bëjë një hap të tillë. Edhe pse unë kam thjesht bisedimet me Vatikan se kam qenë në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe ajo tekstualisht që më është thënë nga zëvendës sekretari i shtetit Antonio Camilleri, ne kemi bërë hapin tonë dhe ju ende jo. E dim se presidenti Hashim Thaçi ka emëruar Bukuria Xhambalën si ambasadore, edhe pse ambasadore në një shtet që nuk ka njoftë nuk mund të emërosh, por Vatikani këtë ka mësuar, ju emëroni ashtu siç ju dëshironi, ne e pranojmë ashtu siç i kemi kriteret tona. Por ende nuk e di se ka shkuar ambasadorja Xhambalën në Vatikan, edhe ka qenë, do të thotë, kërkesa atyre që të emërohet 6 vite më vonë nuk është emëruar dhe ky person zyrtar çfarë do të qoftë nga kushdo që e mbulon Vatikan nga cili do shtet, nga Vatikani është i pranueshëm dhe do të ketë privilegje, gjitha privilegjet e një diplomati. Por ne kemi ngecë këtë aspekt, do mendoj se Vatikanin shumë e kemi përdorur për publicitet dhe marketing, për të bërë foto, për shku për ta vizituar papën apo gjërat e tjera. Ne e dim se roli i papës nuk është si Donald Trumpit apo i një politikanit Merkel apo dikujt tjetër. Papa është njeri përvujt dhe ne dy nëse dëshirojmë shkojmë brenda javë, besoj se takojmë papën dhe bëjmë foto dhe shohim. Është rëndësia të veçantë takimi i presidentit të Kosovës Hashim Thaçi me Papa Gjon Paul II, po cili është rezultati apo i kryeministrit apo njerëzve. Pastaj mos respektimi i hierarkisë, mos respektimi i protokollit shtetit, lidhjet e ndryshme, kanalet e ndryshme për të organizuar takime, mendoj se këtu edhe kanë dëmtuar procesin. Ne jemi munduar, edhe pse ka qenë periudhë kohore shumë e shkurtë në Ministrinë e Punëve të Jashtme, një vjeçare, ne kemi munduar që njohja të vazhdon me marrëveshjet të cilat mund t'i krijojë mes institucioneve të ndryshme, që janë posta Kosovës me postën e Vatikanit, nuk e pengon asgjë, do të thotë mos njohja që këto dy dikasteret krijojnë ndonjë marrëveshje apo Universiteti i Prishtinës me Universitetin e Vatikanit. Ne kemi dërguar shumë dokumentacione dhe besoj se këto janë procese sipër, por pavarësisht gjithë kësaj, mendoj se Vatikani prapë është drejt njohjes së Kosovës. Cilat kanë qenë, mendoj, ato qëndrimet e zyrtarëve në Vatikan gjatë takimeve, gjatë kohës kur edhe ju ishte zëvendës ministri i Punëve të Jashtme, mandej ato shtues detyre ministrit të Jashtëm, edhe ato vlerësimet e tyre në këto takime të cilat keni zhvilluar gjatë asaj periudhe në Vatikan. Ata fokus kryesore kanë pasur, do të thotë, bisedimet me Serbinë. Kanë dashur çdo herë që të jenë të fokusuar në një marrëveshje të paqes dhe stabilitetit në rajon. Dhe kanë pritë çdo herë se çka do të arrijë nga këto marrëveshje, për arsye se politika e Vatikanit ka një specifik pak ndryshe, aq sa i njohim ne. Dhe qëndrimet e tyre kanë qenë çdo herë pozitive. Kërkesat e tyre në drejtim të adresës sonë kanë qenë çdo herë të neglizhuara. Dhe mendoj se ne nuk kemi arritur apo nuk kemi pas vullnet që t'i kryjmë ato të cilat ata kanë kërkuar. Pse Kosova nuk e ka një zyrtar i cili e mbulon Vatikanin? Kemi një zyrtar politik, me sa di është zëvendës ministri i Punëve të Jashtme, është shumë normale, por një zyrtar diplomat i cili nga zyra në Rom apo nga ndonjë zyre tjetër ambasadë që e mbulon Vatikanin, ku Vatikani po ta pranon me gjitha privilegjet e një diplomati, cila është arsye që ne se mbrojmë, cila është arsye që Bukuria Xhambalë as konkret nuk mund të shkojë në Vatikan pasi është dekretuar dhe mbruar nga presidenti Hashim Thaçi. Apo gjë tjetër. Unë mendoj se nuk është faji vetëm faji, nuk mund ta quaj faji, arsyeja vetëm te Vatikani pse se ka njohur Kosovën. Unë mendoj se do ta kthejmë pak edhe anën tonë. Atëherë, bazuar në këto sinjale dhe këto sheja optimiste, çfarë do të thotë njohja e Kosovës nga Vatikani? Do të hapën rrugë edhe për njohje tjera, edhe për procese tjera të integrimit? Njohja e Kosovës nga Vatikani do të jetë një derë e madhe, e cila do të hapë edhe në shtetet e Amerikës Latine, duke pas parasysh se gjitha ato shtete janë të cilat e kanë ku Vatikani ka një ndikim të fuqishëm politik dhe ato
jo që ndoshta janë të ndikuar për mos ta njohur nga Vatikani, por gjithmonë kanë, si thojnë, shiqimin nga Vatikani, po e njohë Vatikanin, besoj se shumë shtetet Amerikës Latine do ta njohin me një periudhë kohore shumë shkurt Kosovën. Zotë Tema, ne të falenderojmë shumë për bisedën dhe këto informacionet. Shpresojmë që do të kemi sinjale pozitive të shpejta nga Vatikani për njohjet e Kosovës. Faleminderit shumë. Vazhdojmë me informacionet të tjera. Janë bërë sot 19 vjeç kur Kosova ka krijuar policinë e saj, e cilën për këto vite sipas sondazheve të ndryshme ka dalë ndër institucionet më të besueshme në vend. Në ceremoni ishin prezent krerët e shtetit, të cilët kërkuan ndihmën e shteteve mike që Kosova të bëhet pjesë e Interpolit. Në një ceremoni solemne, policia e Kosovës ka shënuar 19 vjetorin e themelimit. Drejtori i policisë Rashid Çalaj ka cilësuar punën e institucionit që ai e drejton si më të mirë në rajon sa i përket aspektit teknik dhe profesional. Ne kemi një mision të shenjtë të ofrojmë siguri për qytetarët e parlamentit. Objektivi është parandarimi i zbulimeve të marrëdhënieve. Përkustojmë me ndërmjetësimin dhe profesionin. Ndërkaq në fjalimin e tij për nder të 19 vjetorit të themelimit të policisë, presidenti tha që ka kritikuar të gjitha qeveritë që kanë qenë në pushtet se nuk kanë bërë aq sa duhet për parandalimin e dhunës ndaj grave, ndërkaq ka premtuar se ky do të jetë një ndër prioritetet e tij gjatë mandatit si president. Jemi të nderruar me numrin e raportuar të dhunës ndaj gruas. Vajzat tona se nuk guxojnë të rriten në një ambient të dhunën dhe tyre, shumë brutale, shumë fizike, shëndrojnë në normalitet. Justifikimet procedurale nuk do të funksionojnë në këtë asnjë. E kryeministri i vendit Ramush Haradinaj ka kërkuar nga shtetet përkrahase ndihmë që Kosova të jetë pjesë e Interpolit, pasi sipas tij këtë mungesë do ta shfrytëzojë për të keq Serbia. Nëse Kosova angażohet në Interpol këtë vit, kush mund? E dini kush mund? Vetëm krijimi transnacional. Zot mund të kushtet. Në ceremoninë e 19 vjetorit të policisë së Kosovës janë graduar 5 nën-kolonel, 4 major dhe 57 kapiten. Ndërkaq është mbajtur një minutë heshtje për 19 policët e rënë në detyrë. Ka kohë që policia e Kosovës po zbaton rregulla dhe po përdor metoda të reja për të krijuar siguri më të madhe në komunikacion. Ditë më parë, RTK qëndroi disa orë për krah policisë civile, e cila po patrullonte në rrugë derisa sot ekipa e Televizionit të Kosovës ka qëndruar me policinë e cila po zbaton një metodë të re që kanë nisur të hënën atë me dron. Ndjekim Trëndëlina Ramadanin, e cila ishte në vend ngjarje. Kjo veturë bëri te kalim në vit të plot në magjistrale. Vozitësi nuk ishte në dijeni se mbi të gjende droni i vendosur disa metra larg nga patrulla e policisë së Kosovës. Si rezultati i pamjeve të dronit, vozitësi që shkeli rregullat e komunikacionit u ndal nga policia, ku njoftua edhe me pamjet e regjistruara me dron në rastin që ai bëri te kalim jashtë rregullave. Jemi në magjistralen Prishtinë-Gjilan të shoqëruar nga policia e Kosovës. Me qëllim të parandalimit të aksidenteve dhe ndëshkimin e shkelzve të rregullat të trafikut, policia e Kosovës ka filluar të aplikojë metodën më të reja të patrullimit me dron. Sipas policëve, kjo metodë është duke funksionuar, si dhe ka ndikuar në vetëdijsimin e qytetarëve. Patrullimin me dron policia e ka filluar nga e hëna. Rreshteri Arsim Golubovci tha se kjo metodë është lehtësim edhe për policët, sepse i regjistron të gjitha pamjet që dëshmojnë vozitësve se ku gabuan. Ndërsa shtoi se nuk do të ketë tolerancë në asnjë rast që regjistrohen pa rregullsi në komunikacion. Funksionon në lokacione ku na e vlerësojmë që ka pas aksidente, janë pika cilat ka aksidente në të vende, në afërsitë shkollave. Patrullimin me dron e kanë mirëpritur edhe vozitësit, duke thënë se është mënyra e mirë për vetëdijsim të vozitësve, sepse shtojnë se numri i aksidenteve është shumë i madh. Ajo është si sistemi evropian. Është mirë shumë, sidomos Kosova ka nevojë më shumë se këtë. Patrullimi me dron do të vazhdojë një kohë të pacaktuar në rajonet dhe rrugët ku policia e cilëson si më të rrezikshme e me aksidente të shumta.
Ndrojmë tani temë, gazetarja jonë Shqeponia Osmanaj sjell në vazhdim storin e cila flet për tendencën për të manipuluar me numrin e viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Ajo po ashtu sjell rrëfimin e 2 prej viktimave të cilat thonë se janë zhgënjur nga ky proces i njohjes së statusit. Njohja dhe verifikimi i statusit të personave të dhunuar gjatë luftës çlirimtare të Kosovës ka filluar që nga data 2 shkurt të këtij viti. 2 nga viktimat e dhunimit gjatë luftës nga paramilitarët serb thonë se janë zhgënjur nga ky proces i njohjes së statusit. Njërës për më shumë se 3 muaj nuk është kthyer përgjigje dhe viktima tjetër thotë se nuk është njohur statusi, e cila thekson se për të është rëndësishme njohja e statusit e jo përfitimi material. Ju keni aplikuar dhe për njohjen e statusit? Po, kam aplikuar para 3 muajsh, po përgjigje s'ka ndërkohë gjë. Pse? Nuk e di. Jo, nuk më kanë njoft, nuk kanë refuzuar. Nuk e di. Po, unë kam drejt me ba ankesë, ju baj lutje, kush institucioneve, kush i ka ndorë këto, kjo diskriminim me viktimat luftës. Deri me tani kanë aplikuar 676 persona në nivel vendi. Prej tyre janë shqyrtuar dhe trajtuar nga Komisioni Qeveritar 265 lëndë. Nga të shqyrtuarat prej tyre janë pranuar 136 raste. Janë refuzuar 107 raste dhe 22 lëndë janë në shqyrtim e sipër. Kur lexohet storia, për shembull, e palët e krimit. Por, se a ka tendencat e manipulimit, zyrtarët përkatës hezitojnë ta thonë hapur, duke nënkuptuar në numrin e refuzuar të lëndëve. Mendoj gjithkush, kisha kërkuar edhe publikisht, nëse dikush din që po bëhet, po kërkohet, po bëhet manipulime, po ka prova që është e kundërta e asaj që nuk ka ndodhur gjatë luftës, atëherë duhet më drejtu organeve të hetuesisë, jo komisionin. Ne jemi organ administrativ, administrojmë provat, ja japim vlerën e besimit të një prove, në fund dalëm me një vendim që i nifet apo si nifet statusi. Drejtoresha e Qendrës Kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës, Feride Rushiti, tha se është papranueshme nëse dikush tenton keqpërdorim për të përfituar nga tragjedia më e madhe e ndodhur gjatë luftës mbi njohjen e këtij statusi. Uroj edhe shpresoj që popullata e Kosovës një herë mirë ta ketë të qartë që nuk mund të përfitojë në fatin edhe në kurrizin e viktimave të dhunës seksuale, edhe shpresoj që ndërgjegja e qytetarëve të Kosovës të paktën që drejtim të jetë ruajtur edhe t'i kursejnë këtë kategori. Ato kanë vujt mjaft 20 vjet, nuk ja vlen tash edhe në këtë proces mu përfol ose mu përliq ky proces edhe me arrit edhe kjo skemë, sikurse edhe skemat e tjera fatkeqësisht luftës me fol për manipulime. Mirëpo, të gjitha ata persona të cilët të mbushin aplikacionin e njohjes dhe verifikimit të statusit, duhet ta kenë parasysh se deklaratat e pavërteta me qëllim të përfitimit të drejtave dëshkohen sipas ligjeve në fuqi. Moskryrja e përgjithësive me kohë nga udhëheqësit e shkollës Meto Bajraktari në kryeqytet për angazhimin e një mësimdhënësie të re ka bërë që 30 nxënësit e klasës së 5 të mos mbajnë mësim tani e një javë. Por në drejtorinë e arsimit në Prishtinë deklaruan se nesër do të intervenohet në ndryshimin e kësaj situate duke angazhuar një mësimdhënëse të re. Tani e 4 ditë 30 nxënësit e klasës së 5 nuk kanë filluar procesin mësimor në shkollën Meto Bajraktari pasi nuk kanë mësimdhënëse. Mësuesja e tyre paraprake është larguar nga puna për arsyeje personale. Nxënësit e paraleles 4 me fillimin e këtij viti shkollor kanë dashur t'i shpërndajnë në për paralele të tjera të klasëve të 5-ta. E për këtë çështje nuk po pajtohen as nxënësit e as prindërit. Ju po shihni edhe fëmijët sa janë të shqetësuar dhe të emocionuar, sa që ka fëmijë që nuk duan të hyjnë edhe në rresht, se friksohen se të shkojnë te paralele tjera. Edhe kjo është ajo që neve na ka bërë si prindër të ngrejmë fjalën edhe zërin para kësaj shoqërie. Prindërit tregojnë se mësimdhënësja paraprake e fëmijëve të tyre u kishte paralajmëruar para mbarimit të mësimit se nuk do të jetë pjesë e shkollës këtë vit shkollor. Kjo punë ka ndodhur 6 muaj para se me përfundu viti kalendarek, domoni 2017-2018. Mësuesjave që ka bërë lajmërimin që ka me hecë për Norvegji edhe ta ishte dashur me bëni zgjidhje, deri tash besoj që kanë pas shumë kohë për me bëj çështë zgjidhje. Madje prindërit kanë ankesa rreth kësaj çështjeje edhe ndaj sjelljes së drejtoreshës së shkollës Meto Bajraktari Valbona Kastrati, e cila edhe pas pensionimit vazhdon të jetë në këtë pozitë dhe në krye të këtij institucioni. Drejtoresha vetë na ka qenë jashtë, shumë intereson për juve. Fëmija nuk dojnë në shumë intereson. S'dela su marrë me fëmija, se mi afru fëmijë. Kjo është e tepërt.
E drejtues të shkollës me të Bajraktari ishin të paqartë në deklarimet e tyre rreth bërjes e kërkesës në RTK për angazhimin e mësimdhënësës së re. Kërkesa është po sigurt për mësueset re? Sa e di unë po. Kush saktë? Nuk e di sakt, nuk e di, po si ka shku ajo, drejtoresha ka kontaktu, ka lyp që mësusja ka shkue, edhe sigurisht ata jo ndjeni. Në drejtorinë komunale të arsimit, përkatësisht drejtori Jonus Salihaj nëpërmjet telefonit tha për RTK-n se tashmë mësimdhënësja e re është angazhuar nga RTK-a dhe fëmijët e klasës së 5 të paraleles 4 ditën e premte të kësaj jave do të kenë mësimdhënëse. Shikues të nderuar, ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion të lajmesh. Ju falenderoj që na ndoqët, natën e mirë.